La fiera ne drejtori. Ashtu? Përse? Me emruan krye teknolog të fura. Në vënd e Gencit? Po. Po Gencit? Gencit inxinjer të tjesht. Po pse? Si pse? Për shpërthimi. Dhe gjë. Nesër është e dije. Do të dalim? Mirë. Tek vendi? Kanë filluar të bjen gjethë. Hajtë miru pafsh. Miru pafsh. Tu do të rrisonde? Po. Arda, ti nisu ma të buzë në shtatës. Unë do qëndrë me Genci. Jo, jo, edhe unë do të rri me ju. Sante nuk ndimoni të të. Po ndoshtë të ndimoj të këtë makedi. Falemderit shumë. Dali më mirë, duhet të përcjellë. Urime për Janin. Urime. Faleminderit. Ua, po kjo është fatisht. E pra. Po ti babi, çna? Po ku jem? Ne u shqetësuam në shtëpi. Ashtu në ndonë? Po si është dëgjuam për një shpërthim. Si është për? A zemë në zemë, së mërëzit. Prit të sa të këndallim për këtë aksim. Te uta? Unë e shohë. Ti diqka për më shemë. A zemë, papa. Shto? Mhm. Njësë.